Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim nga një tjetër vlog këtu në Athinë. Sa jam zhuar, s'kam lënë, s'kam pirë kafe, s'po kuptoj ç'o po bëj. Edhe me të drejtën tim, ju them ata të vërtetën tim, nuk dua as të hap vlog. Idealisht do hapja të shtuar në këtë vlogun, në sot është hente. Por thash ta hap, që t'ju tregoj edhe juve shumë gjëra që do bëj. Kam apuntament për vitin sot. Ka ta shënjën këtu e kam bërë në escape room, eh? Yes. Që ka bërë mami këtu? O, oh, shof salam, do këtë bërë fasulet e më dhaja. Ha, ka bërë fasulet e më dhaja. O, oh, shia jetës. Që ta e për më njës tost, tost, tost. Këtë djathë i tostit, të mëra me Elianën pa laktoz, ishte shumë i keqë. Eliana do tost, që do hash? Ja, edhe kafja arriti. Oh, hello, hello. Faktikisht i bërë mirë që mërë cappuccino të ngrotë. Unë trajime më shumë në cjeshe smurke. Në kryka, në koka. E ke fanë qëri me telefonin gjithë ditën, Dora, jo e ka... Tostin, dhe da ti? Po, shë e jeshile, jo. Vetë jeshile, dhe të heqesh. A, dhe të heqesh? Po. U bë jeshile. E kuptohë, për ndetë atë në. Nështë do shkoj të bëj vetla tani. Vetla. Do t'i këpetla pasaj, me vetla që do t'bëj. A, shumë a kajfe. Djathi. E ishe sigurt. Njërës hani djathra, hani mishra, mish me proteina, me gjëra. Qa janë këto që përhanë motra ime tani? Ja nuk di fare nuk. Ti veç t'u t'atë nëjk. Vishim e motra, vishim. Do të blej një palë të tjera të zeza, mirë? Jo, do më paguash pak bedha që nuk më ka lënë më mi lek. Pak bua në botë. E, sovara, do një palë tuta të tjera. Kur do të kjo gjoj? Outfit vetullash. Ne kemi vetullat 11 e gjys, ato buzi niset në orë 11 e gjys. Qështë të ikim në gamë? Sot kam t'ju bëj edhe mega IKEA haul. Vazhdojnë kënde, vazhdojnë ande. Sepse dishim t'je IKEA, po nuk e kemi parë këto pjesë. Shikon në vlogun e Eleanës, se Eleana e ka treguar këto pjesë. Me thënë, djemë bëllë Eleana sot dhe hapun. Keni gjysmat atë e gjysmat kënde. Edhe, levëm mjaftu e shumë gjera. Nuk gjithë gjerat kryesore për të cilat vajtëm që ishin edhe pjesë gjerat mdhaja. Si për shumë tavolinën e kuzhinës, një pasqyrë të madhe. Edhe unë kshu, sa herë desha të blej diçka, nuk e gjeja, nuk ishte, duhet të prisja me muaj, por ajo dilte, unë s'kisha lek pas. Akoma kshu bëj sot, jo, atëherë. Por kemi marrë shumë gjëra në restorante, të cilat do t'ju tregoj pastaj jam për organizim që ta bëjmë gjithë gjërat organized dhe bukur e bukur. Po presti me motor. E voke si edhe do marrim ato buzin, që po jo thosha, që nuk do marrim, sepse më trajmo vonua. Oke, okay, vënojme pak, hajde. A, të keqen motra, trut e tuja. Hajde, hajde. Ke qelsa? Hajde. Dhe më gry nga motra. Hedi, me motra. Dhe të shkëm të marrë dhe një, se i psil dhe një. Do marrë, do marrë, tani. Bombastic, side eye. Criminal offensive, side eye. Psikopat. Okej, vetëm 5 minuta vonua. Nuk u bën nami. Nuk erdhi fundi botës. Njerëz jemi. Po që vetë lëtë në pas 15 vitesh. Hollova pak këta, që e kam këta shumë të hollë, këshu që ma hollovi pak këta që e kisha pak më të trash, po i da formë fytyrës. Nuk di të heqë vetë lëtë e mija, duhet ta mësoj të bëj edhe një botox, duhet të mësoj të bëj vetë. Edhe më troshi. E pisa është skuqe është ti në krasi me mua, nuk skuqe më si herë ka i shumë. Shumë. Ti shumë. Jam më e barë se të. Ej, se ke edhe vetullat ndryshen nga unë. Po nuk qaj kërë kur vi këtu. Unë qaj shumë. Mu sa herë e që vetullat qaj. Nuk qaj nga dhimbja, qaj nga jo drita. Ah. Aritam. Here am I. Here am I. Shht, shht, shht. Kom shint. E. E. Më nuk mund të të shofë ma të vetullat e kuqe. Bërë edhe unë e shkreta. Shkuqem. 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 Si mishi. Ha, motra. Në të hapër. Ha, motra. Shumë sirtja. Strep fin. Eshte strep fin edhe është për grygën që të ndimoj. Aha. Dhe të bësh mirë. Top channel. Kape lajmi. Kush më ndërprejt në këtë në me mua. Kush? Ku? A, shimjare.
Jo, jo t'jash. Po kush më kujton mua? Marina. Alo? Ela. Ela. Ku ishe? Në shtëpi. Plus, kemi këtu një lagjë, një qenkë, të cilit i kemi marrë konserve, do ja çojmë tani t'ja japëm. Dikush i kishte lan ujë, e sigurt i japën e ta haj, po i kishte kam katë plagosura kur e pash fillova të çaj atë ditë. Edhe do shkojmë t'i lëmë të haj tani diçka se gjuna. Shpirt kanë edhe ato. Po shpirtim ti. Zemra ime, ku se tunda të biskët? Ku se tunda të biskët? Në të hasë, ti të hajtë bukë. O shpirtim! Nuk dur obje dhe puti kokën. Si t'ja hedhë una këte? Frita mbaroje, pas taj t'ja hedhë. Nuk e si lushja. Po! Nuk e si lushka ime. Kur nuk din t'a pas një kanë. Një konserve. Me zore hanë atje. E, me zore hanë, po s'kishim tjetër. Edhe kthesh në shtëpi edhe op! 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 Kush është këtu? Ka lezë tjetra kështu nuk ngelesh kur vet. Kështu jam mësuar unë, prandaj ande më duket disi. Tu jemi kallaplak. Jam puine. Çelësat e tua i morë ti. Po nuk i morë ti? I nxorra në supermarket, po i vura pra në çan. Gjeta re gjet. Kot, të thuash, ti je tip kështu që nuk para haron si kunati jot. Lova ti ndej, që Elana ka të editoj, e nuk mundem ti ndej njerë, s'kam frikë. Duket sikur do bje poshtë. Këtu duke folur me burin, me mretin, me bosin vetë. Hello njerës. Të mungovi nusja? Shumë. E po sa pra sa, ha, dua sentiment. Sa shumë, shqipë po flasë, nuk e se po, qa duhet të temë? Të thuash, jam duke vdekur. E pa të se vdekë se i këngruja Unë po prej të vi shoqja ime të më marë e të shkoj të shof shpinërit saj sipse të gjithë njerëzit kote fundit prindrit e mi tani kje shoqja ime me shpi të reja edhe me që unë do ik sot kishte kote më marë të shkoj të shof shpinërit nga afër pastaj do takoj me shoqjet e mi të tjera edhe do i marë me vete, do shikojnë, nuk ju kam bërë holin e IKEA-s. I will do it, I promise. Duhet i vej gjërat në përvend se të më shaj mami. Erdi Jona. Më tha që për 2 minuta shkëtu, kështu që po zbres. Mësë rritë më presë në mes të rrugës të blokojmë rrugën me makinë. Vazhdoj të kem problemin me banjon, me blokimin, edhe barkuin që fryhet. Erdi, kjo me makinën për tokalli. Për shëndetje. Ajo, aty është, është gjitha, lartë e poshtë. Të gjithë këtu në Greqi, në shtëpi të reve një syçk, edhe mami ka bërë një syçk këte jona. I në pane, morfa. Kjo quhet balkon, kjo quhet dritare, pamje. Ndriçimit e kjo shtëpia, shikoni këtu, ka bërë këta murin, që kam vetëm ndriçime, është fantastik ndriçimi, plus aty ka oxhak fantastik, aty brenda më tha që i ka lënë mami vetë gjithë pajën, e shikoni edhe gotat, i ka vënë pajën mami atje do vije televizori. Po bëj house tour, me që nuk mund t'ju tregoj atë të mamit. Guzhina yll, ka edhe banko atje, ka edhe tavolinën këtu poshtë, edhe ngjyrat që ka zgjedhur janë yll, edhe lavastovilja, ka mbuluar. Telio afto, edhe ndezë dritë. Joana, i kishte interior designer. Kishte edhe interior designer, kështu që i ka bërë të gjitha. Okay, dhomë ka e vogël. Re kanë edhe një banjë të vogël për kur vinë njerëz, që ka të gjitha gjërat e nevojshme. Prit shofu markën, e italiane është, po nuk e njof, buri në shkruaj. Këtu është banja e madhe dhe këtu e ka lënë të hapur fantastike, edhe aty ka vënë dritën që nuk e vura se nuk ishim kohë, shumë mirë ka bërë. E këtu ka pjesë arse, do vjetë lavatriçi atje, ka vënë edhe këtë tërheq këtë deri këtu edhe vënë aty si për rrobat për shembull kur i nxjerr. Edhe po ime. A, është dhoma i dytë e vogël. Paja nga ana mamit është këtu, paja ande vazhdon. Edhe master bedroom me pjesën e make-upit, me dollapin. Shumë ide i bukur kjo që ka lënë të hapur. Nuk e di çfarë do vër, po më pëlqen si ide. A, edhe perdet që ka bërë kështu të mbuluara që mos duken. Prandaj kur merr arkitekt ose interior designer, të gjitha ato që ti nuk mund të mendosh veti, mendon ai të thotë që shit bëje kështu. Ti s'ka bër gjysëm gabimi këtu brenda. Është shumë i madh, nuk është balkon, ka është super verandë. E këtu jemi në tarac. Ça pamje. Re file, oli Athina re file. Shive qar pamje ka këtu. Duket akropoli. Nuk e di po do duket tani po të bëj zoom. Duket akropoli aty. Kanë edhe këtë që është fur po më thot që mund të vesh edhe pizza të bësh. Të bësh bukë gjera. Erdhëm e te kjo tjetra kënde. Oh!
Kjo është nusja. Kjo është goca që do martoj nusen. Kështu që goca që do martoj nusen, po i bën thonjt nuses. Ndërkohë, ne jemi shoqet e tjera të nuses edhe erdhëm të pim koktejl. Ku ndo koktejlu? Ne jemi akoma. Το έχουμε παραγγείλει. Ρε παλιό ψεύτα, εμένα μου υποσχέθηκες κοκτέιλε. Έλα τώρα. Βάζω αντί για αυτή τη διεύθυνση. Μου είναι καλή συμπλογή σας δώρο. Οπ, girls 19 with cocktails. With cocktails. Ντάγε. Μπείτε. Cheers! Και τώρα δεν καταλάβεις, έφαγες τη σοκολάτα. Τι έφαγες σοκολάτα. Τέλειο. Πολύ ωραίο. Είναι γκρίκι. Μπαίνει delivery έτσι το γι'α. Εδώ στο σούπερ μάρκετ τα σύλλα, είναι φαρμακείο, είναι μπαίνει delivery, είναι κοκτέιλ. Εδώ είστε μια πλουσία δωράτη σοτ. Μπίλετ. Εκεί ω βότκα με ανανάς, με λουλεστρούδε δε λάιν. Φανταστήκε. Γιο μπράβο, σου έχει στείλει και μεντόβε. Α έχει πέντε. Γιο μπράβο, ηλούμ και μεντόβε. Ja, edhe thori nuses, shumë i bukur, me, jo me stras, me Swarovski ju lutem shumë. Arita në shtëpi. Eliana po më dërgon të mesazhe, ku je, po e titoj, hajte, help me, nuk e duroj dot me. Ja, suba! Qa bonet këtu e dajo? Editime dhe gjonat rezikshme. A, këshu pat, motra gjithmon. Punosh fort, zombi. E, unë kam e them që jam e smur. Po? Dhem koka, kam temperatur. Nuk e temperatur. Kam temperatur. Nuk e. 37. Nuk është temperatur, vazhdo? Për mua është. Edhe nuk jam mirë fare. Edhe motra ime shkon me shoqet e vet ta pin koktejl. Më më blenë shpit vetë, edhe pasi nuk më ndimon, të bëj pak editim të më ndimoj, jo, më ble këtu vetë të vdes. Drama, kujim? Jo, ti do më blesh të vdes të një këtu edhe unë nuk të flasë më. Drama, kujim? Po nesër në escape room të anullojmë? Po. E, okej, anullojmë e që nuk qenë kemirë. Dë shkosh pa mua. Nuk dë shkoj, anullojmë. Ku dë shkosh pa mua, re? Anullojmë. Që problem, ko më flegjon, sketur. Sa ka vaj të rara më të Standard sigur aeroplani. Re, aeroplani, kush aeroplani? Që po kthesh apo që po vije? Që po kthesh? Ed, barë, si sa shikafe. Ja. Motra, këtë bësh një IKEA hall me motra? Nuk do. Do ti do. është content, pastaj nuk do kesh të bësh content. Të shkosh në Itali, do jesh vetë. Tani që ke, hajde, bëjmë bashk. Content kualiteti, ja? Eh? Editove, barove? Ja. Unë u zjova para gjithësore. Që në kërkë putur e të? E të përë si shka. Jo. Jo, po na, po na. Aleksina mi të bolina, zë motra. Hajde, motra. Për zhjuala. E të nuk të po gjulisja una. Të ngrish, të ngrish. Bravo, motra, motra shime. Zemra ime. It's revenge time. Mirë, do marrësh kafe? Ja, po nuk të mora unë kafe, qa do bësh? Do vdes. Nu bani asia. Ah, popo, gnește are. Gine! Po bëje flokët shpejt i hiq qafe, se ato janë gjëra që më bezdis. Gjëja më e bezdishme në jetën time janë këto flokët që duan 10 vjet të thahen e pastaj të krifen. Grindur, grindur. And just wanna have a good night. Hold up. Po më haj tani bukë, se më haj në asë mëngjes. Fasule kemi prap. Mirë, unë do bëjmë më verë. Pse, janë shumë të mira fasulkat. Me unë fasule do. Mirë, ha fasule. Nuk më intereson edhe shumë. Fasulka për sëri sot. Ti me motrë, si del gjak nga unda vetë. Përse, ngrije kokën lartë. Përse, nuk mundem të të shofre, file. Elianës, e ka ndodhur kjo gjë, që qukuri, qukur ka qenë e vogël. Në përgjithësi ndodh kjo gjë, Elianës. Atje kurim, i hapet unda i del gjak. Të kanë thënë nga qareshtë. Do e bëjmë holin? Po, në sekonda bëja plo. Or, ka punë, punë. Eliana, se burim. Pasaj ke të rrgullosh gjerat nga IKEA, kemi të rrgullojmë, t'i bëjmë në përvende. Rrgullosh tife. Po, për kej dhe... Dhe që do t'a bësh holin, a, edhe shifni sa motër e mirë
që jam, që ja lash holin motrës time, nuk do ta bëj për veten time, kështu që po nuk keni content nga mua, ta dini që jam sakrifikova për motrën time. Se kopjon gjërat që them, re. O kopjace. Ta lash apo s'ta lash? Malece e kishe bër videon tënde hol të gjallë. E, edhe unë mundem ta bëj holin te video e re tani që do ha. Po, gënjen. Janë shumë gjerë. Këto parat, këto, janë must have. I ka i kja 0.99, do me them 1 euro, ven një këpuc poshtë, një këpuc lartë, edhe eksikonomis, kursen shumë ven brenda në dollap me këpucit, kemi marrë një 10 copë nga këto. Vazon e mori motra shumë e bukur edhe unë e dua. Shumë e bukur. Shumë e bukur, e? Estetik. Estetik. Këtë! A këtë morë? Këtë morë, po. Nuk morëm atë tjetër. Unde i thashtë të mirë të një që si inje që ka tapet poshtë një gjë plastike lartë, po mami deshte këte, e mund të lash frutat, verdura, për edhe vete lavamani kur lan dy gota dy pjata i vetë kullojnë këtu e kaq për shpejt. Se dom ta heqim atë tjetrën që kemi. Atë po. Morëm raftka për dhomën e Lianës që të verë këtu korniza e dini jo do bëjt estetik. Dy, sepse mami deshte edhe një tjetër. Ku do i vejt? Do pyesni. Nuk e di mas ne. Tha më pëlqen e dua do gjej një vend ta vek. E pa që ishte e lirë dhe tha e veç një veç një do marrësh ti. Ja, e me. Mirë. Another vase. Shumë e bukur edhe kjo. Shumë e bukur është. E di. Këte morëm, unë ja propozova mamit se ta baka. E, ka ikur fare kamera, Eliana. Ka e shtrembluar kamera, rriti be i shaka. I thash mamit, hiqo të tabakan që ke që ka një tabaka me lule, si për me doar gold, po tabaka janë mesa silver edhe... I thash merë këta edhe nëzirë me këta. Por do e përdorim për gjëtë tjetër, do e lem të ajo tavolina i mezit në salon që nuk është tavolin. Do kuptoni kur të shikoni konturin. A ne i dha këto në thë? Jo, këto janë të mjetë për sirtare dhe mija i morën. A, okej. Organizues për sirtar, make-up, të vesh, po e di unë, gjara. Ju mbush mendja të marë si këto që kam edhe unë që ve makaronat, spagetit, edhe më të voglat që të vesh orizo, ku e di unë që gjara të tjera. Po mami, këto nuk do t'i lejash, do t'i ve në pasiritare se kushërin e pastron. E, po, po, kushërin let plurat. Mbulesa jastakësh për këtë të saloni. A, këtem, që t'ja ve mamit, do lapi ati ku lanenat e të verë këtu gjarat e imbe, kuptoni? Lecë ka gjara. Ato. Edhe këto, që mbledhëm qeska të patatinave, qokolatave, që angelet e hapur. Mami nuk i deshtet se tha, nuk e vinë nevoj. 0.99 të ndërko, janë kaq copë, 30 copë brenda 0.99. Ha, mbarove, shpet dhe shpet me qesën e parë. Motra! Yeah! Kangers. Premases. Varse, të barda. Nuk mora shumë copë, që ishin... 8 copë 7 euro, dhe qka atil. 8 euro, më duket. Dhe qka atil. Edhe avash. Po, tapet për banjën, është i trash, është i mirë si material. To që kam edhe unë që vem të nxeret si për të këto. Se mami ka një me lule atje në guzhinë. Ne vje kemi të gjitha me lule, mami kemi që shumë lule. Edhe lugët e pirunët i kemi me lule. Morëm ca pjata të thjeshta, të barda. Të thella. 0.10 cent. Një pasyr për të dhoma e motrës. Pasyr në ogël do shikoni, do kuptoni. Shumë e bukur, do shkoj ta blej e unë këtë kapuqinë. Shumë e bukur, të si... Estetik. Po ishte shtrejnë, 3 euro i gjysë një, a? A, këto jam ora unë mamit, që t'i verë të tavolinë e salonit e të verë brenda reso që e në këtu, qërin, e dini. A të të voglë? Ishin 30 o 20 euro njëra. 20, 30 o... Qa 20? 10! Ishte 11 euro, është madhe, edhe ve këtu gjara prapë, organizuet sështë. Te mori mami për dhomën asaj. Tani, kanë gjelur këto që morëm, opa, që kanë të rande? E, shikonte? Morëm 3 të mëdhaja. A jo, këto i morëm për dhomën time? Këto janë për dhomën tërë. A, këto janë për guzhinën. Edhe një të vogël, që të vemë brenda gjërat të ushimet, ilacet, një luk druri, do ju të regoj pas taj lukër në që kemi ne të drurit, është bërë e zezë. E i thash, mami, të marrë një luk druri të rritës është bërë e zezë, e i thash, a, për dhe kjo e zezë do bëjë. Që ndryshimi ka. Let's go! Këta që e kam edhe unë të dhoma ime, ati ku mbaj make-upet e mija, i thashe Leanës, mere, që e tamba si për skriva një stande, e të fusësh këtu, make-upet kërësore, ja, për ditë shkuris. Ja. Po ti ikëm prapo, e shofun. Tu kemi një tavolin edhe një komodin të cilat do të regojnë të montuarat se janë të mbyllura në kuti, edhe fundit që jam shumë e lumtur për këta, është kjo gjaja gjigante e drurit, ta vejmë si për te bankuja ta
tavolinës e kuzhinës, edhe të presim këtu gjërat që kam për të prerë. Do ja tregoj se më bukur. Shumë e bukur është. U lodha. Lodha me kaq. Ti lëm kështu në mesër shumë të gjitha tani. Edhe se mi mami ta mblidhi tani. Ha mblidhi tani. Ai shkoi gjëna. Ikëm vend direkt tani? Po, hajt. Hajt, çeshë rend. I shikoni edhe lugët, me lulka. Okej, po, bare bare mund të ndjeti. Kjo, do dalë në plera. E, mos ja hitë, lere ande nga ana tjetër, sa ke blenat të tjetërën. Eta una e shkreta. Pra duqa direkt sa shu. Sa i lanë, i ven këtu, tuk, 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 tuk. Tak. Ajo që mami bën është të ketë produkte të bukura, pastaj i varë një leckë këtu. Merë dhe këto të babit që i gjen vidat, i fute këto këtu edhe i lena të për zbukuri. E këta këtu, zeka së qërë, Bukur! Bukur, e? Bukur! Tani po! Kili këto në riciklim. Diçka aty mungon e di, do shofëm si të bëjmë, ju thash avash, avash. Dhe këtu, ja bëra una mami, të stejnë. Me qepët, me këto, me Kemi spageti. E kapëm këtë tani kështu, me këtë që blej. Po, mami nuk e nevoj për këtë gjërat. Kapë kështu me lastik gjërat, që do të tjera tani plastike ti blej? Po, hapra, hapra. Kot, kot lek, të prishëm, thjesht të prishëm. Vetëm të prishëm kot. Ja, mami ruan lastik, që ka plaku janë. Po, të nxere mami e ve këtu të tipit. O, me nxyrë jeshile të kuqe njërën tjetra. Që që ne tani marëm këtë edhe bëjmë fiu. Estetik! Ja vere tani të nxeren? Shifre si vjetë të nxerjat tani. E tani mbajt më mirë. Më mirë mbajt tani. Por po desh. Oh, oh, Mari Maria. Facet gura bia. Oh, Mari Mariana. Facet... Afta. Po ti vejmë tani në këto? Ti vejmë për aty ku janë shime? Apo aty ku është rrë muja? Kemi pastruar të gjitha, ja shikoni këtu, ngeli gjithë këtë vend, kemi veç peshira mbulesa kuzhine. Tu kemi te kutia mbrapa ilaçet e përgjithshme, këtu ilaçet e përditshme, alumin njërën tjetrën. Këtë na i vuri marangosi herën e fundit që erdhi, këtu po ta hapësh është e rregullovi Eleana tani që vuri ande, kështu që as këtu nuk duket rrëmuj. Krahasime si ishte, çpa e tregovum çfarë si ishte. Kisha bërë një before and after. Ishte keq fare, tani që ta kupton se tani është mirë. Tani është hyll. Jo, jo, bravo, të lumshim dot çkat. Motra e bere shumë bukur, bravo. Dita pës mami tani ku i ka ato që rindi vemë në salon. E, ja të shofë. Të shikoj, po i ka hedhur veç këto edhe nuk ka hedhur gjithë këto të tjera. Po, e ka hedhur që rindë me them është për të vrarë. Mami, ku janë që rindë të vogla? I pas kam bajtër, e shqyqyr. Po, ti e shumë të zi... Edhe sërtaret këtu, e shikoni, jam blodha, edhe këtu, mbledhurat, mbledhurat, tututu, tatata, motra e ka hapur pun vetes, dy edhe unë bush, barove pun. Tani mami ka edhe këte, edhe ka marrë për aty këte, shof. E, mami tani do të gjitha këto gjërat që janë këtu brenda tja vete ajo. Pon zenë, që unë këti pon zenë të gjitha. Po, e ka vënë karigën këtu që anë dhe po, nuk e ke parë, e i thash hi dhe karigën, tha, jo, do më parë, një thash për nuk mund të apësh do lapin, s'ka gjë, tha. Në, e shiko, ullesh këtu, është e voliqme që të gjesh gjera këtu poshtë. Po, e shiko, që në bërë? Shisa të bukur e ka këta, e ka mbajtër. Që kam bajtër tjetër? Macka, qenka. Dhe motorin ja kam blerë unë babit, kur isha 10 vjeqë, mami e mban akoma, që babi s'ka fare lidhje me motora, le të fillojmë që aty. Ti pëse ja kisha blerë? Nuk e di, kisha dalë për Kalada, kisha mbledhur lek, e pasaj kisha blerë babit. Që po thua? Po. Kujdes, hape, hape. Ela. Hala, Belu. Po. Mirëse na erdhe. Kur blev erë, Maxi? Kur ishe Google? Po da grishti flet Google, duke flet dhe grishti. Po, po. Sa kdesh nuk diu? Po, hej, Google, nuk din ta thua shaq? Aj, hej. E, haq, haq, do i thua shtim. Ne, ne. Mos u bëj, mera. Haj, Google, no. Haj, Google, e, haq, haq, o babka ima që qarë. Shikoje? Shumë nice. Të pakten janë gjërat e sistemuara, jo njëra këput si për tjetërës. Shikoni sa bukur tani? Sistemim, organizim. Po, vela vastovillen, dzenjë të gjitha.
Atë deja të pyes, kjo ta laj me dorë. Me dorë më mirë, nuk e di. Mori mami e tha që për çere kore do mbaroj punën, edhe të shkojmë ta marrim e pastaj do shkoj të pi një kafe nga tezet. Po lyem sepse mbase për të mbaruar nga tezet mund të dalim direkt, nuk e di ç'a do bëj. Nuk ka ç'a do bëj kush e di çfar. Po atë pak. Po e bëj që tani edhe mbaroj punën, nuk e kam pastaj më radhë. E kam kthyer edhe kam lënë kështu, kupton? Që të vesh këtu lapsat, maskara, contouring, çasha, ajo tonë. Kështu ta bëj. Po, bravo. Babi, të marrë ma fjerat me të Eliana. Outfit of the day, check, sponsored by Eliana. Lejë me babin, të marrë mamin, se sa mbarovi pun, nuk kemi ikur akoma në Media World. Ku ka Media World apo Jermano, dhe ku këtu ka? Ka në patia ma. Ta e kishë marrë dhe ata hej Google në të redhë ma dhe kasetafonin. Ja, ku është e bukra ime, e mirka ime, puntoria ime. Ja, së mamë ka, ka lajube. Mirë dhe. Të lodhura? Pak. Pak si shumë? Jo, jo shumë. Mami ka ikur në orën, ku e di unë, 8 ora ta njesh? 7 e një qerek. 7 e i qerek, ka ikur nga shpia, ora ta njesh 6 pa i qerek që ta dini që mbarovi. Kjo e shkolla ime, shkolla fillore imja. Shukon një gjithë këtë vockël të dzej unë atë gjithë manë këtu. Shife, shife siri. Tarzani është, hypën si për divanit si Tarzani, o si qenë. Mami ime që zdo qenë, ndërko mami ime kur është qenë. Si për këtë dhe lëdua unë. A, si do në shpi. Jo se si duha ti mbaj, se nuk kam kohë. Që ti mbaj, ti rishë mrapa. Ashtë si një fëmije, po, po, është, është. Si përkushtojesh, edhe nuk kam kohë, jo është. Po, po, është e vërtej. O, ca trupi bukur e skimoj. A ca cengi bukur e skimoj. Kush po vjen mua, shipe, shipe, vjen këtu. Shikoj, shikoj. Shiko, ven dy këmkat para në tavolin, kjo e stili lunës. Edhe të tjera të rile këtu bëthkën. E bën me të gjithë këta i gjaluna. Nuk e kam parë me asnjë njeri. Me ata që do. Po i këtë shpia, mbaroj i vizita, tezja e madhja ime ishte në punë kështu që nuk arrita ta shikoj, dila me tezja në time të vogër, shkojmë për sëri të Eliana, shofëm qampon. Ndërko sot, grupi është për tjetër escape room. Po, po, po. Jam busha me një shoqeve të mija, të ngushta dy nga to tre, nusja, ajo që do bëjt nuse nuk vjen. Ti ikëm në escape room, sepse njëra nga to s'ka vajtur as njerë, në escape room të frikshëm, tjetra ka vajtur vetëm të një. Edhe, ashtë escape room që ka tematik, vitin e ri, diçka të këtil, po vitin e ri, po je fëmi i keq, nuk do të bëjn i keq, po të kishe qenë fëmi i mirë, diçka këtil. E në marën telefon që të konfirmojmë që do shkojnë e thotë, gësuar vitin e ri. Ja ta shofëm më troshin më. Tronqe. Jo stinde. Nuk je veshur. Jo, që e kujo Eliana. Shkoj? Visha mu për... E pse je lyer? Për 2 minuta. Ku do shkojmë? Pse je lyer? Nuk e di, nuk e kam kuptuar që do. Po vjen mami me babin që t'ihëm të gjejmë ambazhur. Nuk do gjejmë ashe sigur. You are so beautiful. You are too. You are no, I'm not like you, but... No, you are... Better than me. It's not true. Yeah, it is. With my clothes on, you look like me now. You little girl. Eliana, vetë më suat jenë gati, vetë do nojsh. Kolla që anë tu, ndisha të hajtë sa patatina tani. A, mërë një se kofreta të harugës. Merë një buskuqe dhe një laps me vete. You are so beautiful. Me. Hargjim lekesh vol 3. Ja, u është bossi. O mret, o parajon. Gjasas. E more një gjatë, gjete. Për ambazhur dollëm, statuj blevi motra. Kur të del fati para syve, bërej e pazari tha, nga isi gjazë ma leshi zeti, tha i do t'a le edhe mori. Më kam sërë mami e babin mua. Që e gam nuk e letë më thot mami ashtu duhet, bësh pazar, ashtu më kam suar, ashtu bëj edhe unë dhe po, du shkojmë në një tjetër. Du shkojmë në një tjetër që ka par mami. Boti këtu e kam bëllur që në orën 8, sepse ju kam thënë sa... A, kjo, po, diçka të thjeshtë, vogël, mos bjerë në sy fare motra. Na lan mami me babin, kështu që ulemi të pim kafe deri sa të shkoj ora, se s'kemi çfarë tjetër të bëjmë. Op, op, kush na erdhi? Op! Grupi është gati, po nisemi për te escape-i, po tani nuk do keni skena, sepse nuk kemi atë çunin që punon aty brenda, kështu që do keni vetëm eksperiencën me fjalë.
Edhe ky është escape i radhës, Krampus nat. Kjo është që nuk deshte të frikshme, se nuk e zgjodhëm të frikshme, se kjo deshte të frikshme. 12 o'clock midnight. Njerëz, po zihemi tani se na than që është kollaj, na than që nuk do na ndajnë se shoqja ime kishte për herë të parë. Edhe neve hyrëm, edhe në fillim kur hyje, të kishim vënë këngët Last Christmas, I gave you my. Edhe gjëra të tilla, edhe po qeshnim, po talleshim, po thoshim i ku erdhëm, harxojmë lekët njerëntë. Edhe pastaj na kanë ndarë një nga një, kanë marrë njerëz i kanë futur në dhoma të tjera. Deshe bërëm në break, nuk e besoj dot. Shoqja ime thotë që nuk shkon më në escape room, do shkoj para. Goodbye. Goodbye. Mblidhemi në shtëpi motra cela më. Do na vras komshi. Tani do shkojmë lart te mami, do filloj të thras. Motra ime ka perdë dy gota dhe nuk është mirë. Është në banjë dhe po qesh vetë. Po që? Edhe në banjë ka. Duhet t'ju tregoj pse e po qesh motra ime. E mbani mend si ishte kuzhina çfarë që rregullova me bërm të bukur? Erdhëm në shtëpi tani dhe ç'a shikoj? E ka bërë kështu të bukur, nuk e ka lënë drurë, se ç'a nuk do ta mbulojmë këtë? Ka vënë gjëra këtu të thajnë kamer këtë? Ti le këtu gjëra të thajnë, po duhet edhe këtu, duheshe, ta ve edhe këtë lart. Decoration on fleek. Good morning with coffee on the time. Uzeva, e bërë edhe këte, ja dola qëllimit. Pse ka sel këshu këta kafen time të masakruar? Nu e di, që të bëjë unëri? Ishte fati jelë për sot. Po fillovi këshu dita e që dasma sot njerë. Sot do shohëm që fustan të vesh Angela, ditën e dasmas, edhe qarë këpuc. Nuk kam këpuc. Edhe sot unë dorë në shpi edhe ti do mblesh vetë edhe të shkosh në dasmë edhe unë dorë i këtu vetë. Hajt, do vish me motra. Ai nuk t'jam e ftuar. Hajde, sa herat e kam erdhur më shumë se herat e tjera. E vërtet. Kam ndendur shumë. Çfarë mësova dje? Çfarë mësova dje? Mësova dje nga jona. Çfarë mësova? Kremrat për. Ai po s'do i them të gjitha tani on ti nxjerr të gjitha këto. Avash avash. Kush do të di sekretat e ai motor sa ka që di për popullin, për gjëra, për. E mundin të bëni një subscribe që të mësoni avash avash ato sekretet. Në çdo video do kemi një sekret të re. Njëra nga shoqjet e mia është inxhinier kimik, më duket. Edhe punon te prodhimi i kremrave. Do mund të punonte te prodhimi i ilaçeve ose të merreshe me benzinën. Petreli ose si quhet benzina, është, nuk është benzina, nuk e di si ta the. Është brenda te kjo bota. Po pyse që ti si njerëj, po do dilte një ilaç. Nga momenti që ka dalë, do e blije, do kishe besim. E më tha që jo, nuk ka lidhje. Pronaria e saj që punon te pjesa farmaceutike, kur del një ilaç i ri, është personi që shkruan të gjithë research që janë bërë, të gjitha testet, të gjitha rezultatet. Duhet bën të gjitha që të dalë ai ilaçi jashtë. Edhe pastaj tha ishte kjo pronaria ime që firmoste. Lexonte çdo gjë firmoste, tha po dilte një ilaç për kancerin e prostate. Nuk e di si quhet prostate në prostatis, prostate në italisht. Edhe tha që pronaria ime ishte edhe sensibilizuar se kishte patur kancer, i thanë që firmose këtë se duhet ta nxjerrim tani shpejt. Edhe i tha që çfarë të firmosh? Keni bërë asgjysmën e punës që duhet bërë me një ilaç? Edhe nga ato që thon rezultate, testet e para, po. Kjo nuk bën asgjë, ka efekt placebo, do të thënë që një njeri thjesht e merr edhe ndihet që diçka bën, diçka bën, por në realitet nuk bën asgjë. E tha, e hoqëm nga puna edhe firmose dikush tjetër. Na thënë që ky seksion pune ilaçeve është shumë i pisët, dek pune, bravo, është shumë i pisët. Edhe për ju që jetoni në Greqi doja themi e mami tani të shëkoj. Konstani do duhet të kishte ikur nga tregu kështu shumë shumë vite, po jeni në Greqi, ja japën e fëmijëve të vegjël Konstani. Konstani të krijon kancer në gjak, nuk e heqën nga tregu vetëm sepse Konstani është nga më të njohurat edhe e japën që bebe derisa ti je shiman. Edhe nxjerrën shumë lek me këtë ilaç, prandaj se kanë nxjerrë nga tregu. Kështu që mos merrni Konstani, Leana i tha edhe Joanës dhe mora Konstani tha Joana. Edhe unë bajmen që e vogël më ipni Konstani. Po, ma e ke edhe në çantë tani ke. Përdorni Depon, përdorni Panadol, edhe ato jo shumë, po. Të gjitha me karar. E, me med. Së njerëzve çfarë po bën? Kam marr akullin. Edhe pa akullos lëkurën. Sot është dita e dasmës, kemi dasmë, unë nuk kam patur kohë. Ti gjej rroba akoma. Nuk kam pa. Ju nuk kam dashur. Nuk kam patur kohë. Gjenjen. Ah, kjo bluja shumë e bukur e Eliana. Po si kisha marrë unë këtë? Kur e morën? Si ngjyra është e bukur. Besoj që duhet diçka në mes, se këtu të them është pak e. Sa që të rik shumë, po ta duket akoma më shumë. Jo, kështu duket shumë e bukur. Kjo është e bukur, po këtu duhet mbledhur, të marrin shumë poshtë.
Kja fëto reo i... Gjetë e file, qipe! Por aman, si fustan kjo është yll. Kje do një gjaketë dhe shumë siper me këta fustan pastaj. Nuk e di... Jam mërzitur. Shumë, se pantalonat që sëllë me vetin base i kam lërë në 20 grade, nuk e kam kaptuar. Edhe janë shkurtuar pak. Si thash mamit me 30 grade i vuram, po base 30 që aty, ishte koa. Edhe nuk është lavatriqe ime, nuk e di si përdoret. Edhe ne vetë lavatriqe jon, nuk kemi 30 grade, kemi ose 20 ose 20. Kështu që unë dhe i kem futur me 20, janë shkurtuar, edhe tani jam mërzitur një për pantalonat e mia, që kisha kostum, edhe i desha shumë, dy sepse nuk kam këpuc. E tani duhet ik të blek puc. Është dita e dasmës, për një orë mbyllen dyqanet, dhe unë po shkoj të kërkoj të blek puc, po presim të niset autobusi, prandaj po më shkon këtu. E thjesht duhet ju them që unë, kur mërzitem, e kam një gjë të keqe këta, okej, okay. Ti mos qesh, nuk është për të qeshur. Kur mërzitem për diçka, bëj si kalama, e di. Kur mërzitem pastaj i them Leanës, nuk shkoj te dasma, nuk kam azet, nuk më intereson, tani nuk do ikë te dasma. Zot Leana të kalame. Ok, do vesh jinxe dhe atletet, nuk më intereson, nuk do shkoj se tek më jinx. E filloj e bëj kështu. Un kur mërzi, kjo jam un kur mërzit. Kur planet nuk shkojnë ashtu si duhet. Një njeri që e shikon i thoni, aha, po kjo duket gruma, duhet gocë e madhe. Serioze? Mirë, serioze nuk duken të njerë, po që thot fjala. Do shkoj, unë nuk kam asgjë të vesh, unë do vesh jinxe dhe do shkoj, nuk më intereson fare. Unë, ta kisha ditur që do blinja put, sot nuk shkoj atje te escape-i. Jo, që ta dini mami këthe që do t'ja pagoj këpucët edhe motra tha jo, që të kuptoni në qa situatë është motra që të thot jo për lekët e mami të babit. Jo, më vjen gjunaf, se kam të ka të pagoj një migjara tjera. Shpresoj t'i gjej këpucë, ka që po ju themë, shpresoj, do t'i qaj pak. Nuk kam karikuar kameran, kam 6% bat. Motra tani ka veshur këtë rozën, ka edhe këtë zezën në dorë. Po, gjaketën e zezë, po kjo rozë are fine. Kjo rozë është yll, është yll. Edhe për dasëm besoj që kjo ja vlen. Edhe kjo është e bukur. Me vërtetë ke. Nuk është e zezë e voliçme. Jo. Mirë, roza bën bam në sy. Hap me thik nuk hapet mirë. Atëherën, nuk e di çfarë keni parë, se unë kisha lënë kamerën të karikohet, nuk e mora me vete. Çka ka filmuar motra? Të shohim pak po shkojnë këpucët që mora me. U dashurova, që kur bash? Ja si le fustanin. Besoj që do shkojnë. Me këto janë në njëta ngjyrë thuajse. Edhe kjo do shkojnë. Edhe ajo do shkojnë. Po, çfarë është me po? Prita shoh. Jo, ka fuksia re, ja ku ka. Ka, do shkojnë fustani me këpucë. E vishni tani të shikojnë. E deri aty prit. Gjeta një këpucë që tjetër ishte me 13 euro me ulje. Kjo e zeza, me tak të holl se nuk më pëlqen e trasha. Shumë e thjeshtë. Është shumë shik që ta veshësh në behar me fustan ka kur pin koktelin ten kur 13 euro ka mori dhurat mam. Ma mori dhurat mam. Mamka këta. Edhe i mori dhurat mamka Elianës, do i shikojnë të vlogu Elianës, unë punë t'jo. I me motor dhe hy live në TikTok të s'ka qa ben. Ja jet ti idete dhe ajo s'ka qa ben tani edhe duhet të dale edhe una. Ku po hyn ti? Shife. Plokët, Dan, të fillojmë me make-upin. I më bërë vëmë, bët pak të nuk e më bërë vëmë vetëm unë. Ora është 5:10 e në orën 5 ne duhet ishim të shpjenuses. Shqyrë si jam vetëm unë që jam vënuar, po jemi vënuar të gjitha bashkë. Eliana nuk po kupton si të hyjë në live edhe. Në gjdo njeri në këte shpi, ash me halet e veta. O, po, po, se e bukur që je për zotin. Për zotin se e bukur që je bërë. Po, po, s'ma bëri qefin motra, ku shumë bëjmë? Po, po, jo, nuk të bëj qefin. Je yll. Yll. Rrallë shumë. Po, po. Me fustane, me këpucet të reja. O, po, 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 po. A të shmande? Ta ve orën, apo nuk shkon? A, po. Po, kem bajtur këto, po, dhe shkoj. Shkon. Po. Ore. Zbresim ka 10 minuta që po më pretë shorë që e me shkret. Më marrë frimë. Outfiti, fustani e lanës është... Wow. Jakub, po më prejte shkreta, ka 10 minuta në makine poqa. Hello! Jemi veshur të dyja me këto fustane tip saten që këto rudhosen për 2000 sekonda. E, bëm vapo, ka marrë edhe gjaket sepse nuk i diet në dark, që orën barojmë njërën tim, pasaj gjaket a i zesh shkon me gjithë të gjithë. Nga na i çantës, çantën që i kam vjetur Elianës ka gjithë, it's okay, kishim alternativat e tjera. Do ikim të marrë me kumbarën, as duhet në Shqipëri kumbara ajo që do të martoj. Kumbarën e nuses e do ikim të shpia nuses, ora duhet jetë 6. Besoj që është hera parë që shkojnë në dasëm grej. Për mua. E do jo të rëgoj e ju, jam unë kurioze të shikoj si eshtë, të shofëm. E fi ku shkon kështure? Po në pa njeri në rrugë do në talë. Oh, you look so bombastic though. You look so nice though. Po.
dam te shpia nuse. So ho ho jo jo jo. Un propozova të porosisim koktejl. O, nësja ime bukur, nësja ime mirë. Ishe kukla, re file. E, respektoni pak. Erdhëm të veshëm nusën dhe doma i gjumë. Tip një fik që marton shoqen më duket shumë absurde. Do me thënë një femi që kur isha 13, 14, dhe qka e këti. Më duket shumë absurde që erdi orat të martojnë. Where is the line between dreaming and feeling blue? 4 o'clock in the evening, I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Dhuratën e kumbarit, edhe kjo është kumbara apo merr dhuratën e kumbarës? Është bosh, bosh ta pak. Po. Ta gëzoj me jashtë. Shumë të bukura me jeshile, wow. Bravo, ka gusto shoqa, ka gusto. Ndërkohë na shkroi mami mesazhe na tha: "Mos bëni zhurmë kur të ktheni se na ka marr përsëri komshin në telefon, ka thënë që dinë orën 3 të mëngjesit dëgjon të tak tuk tak tuk. Bani me avash." Nesër ka vendosur të janë jetën komshin. Të gjitha oraret që lejohet muzika, nesër do pëllcas noizin në shpinë tonë e do heci me taka. Dhe surprizat në shpinë tonë vazhdojnë. Këtu sot futemi edhe gjejmë një gjë. Mami nuk ka ku t'i dhej të mjede, po i sot të në më një bashkë. Ja më bushë dhe oma sajtë, se i ka qërë të gjitha të dhe oma sajtë ato që nuk dua, me në tani në nëzimë, i dhe këtu. Shpire për të karlo. Ah, shikoj, e një papi më ka marrë këte. Tani në ditë e fundit që dhe i këpë i kërkoja, këshu kek me portokal. E ka vajtur e ka marrë shpirti. Edhe i thash, merë në një qokolat kështu ta për marrë motra me vetë në Itali. Mi thash, merë 2-3. Ku do t'i vesh të gjitha këto? Ku do t'i vesh? Ka marrë një qizi qokolata. Ku do t'i vesh? O babka, të dua shumë o babka, ajde ty mamka. Nuk do t'i ikë asu. Këtu më baj si princesh, si kukull Barbie, mamma. Mëngjes nga dita e fundit në Athinë. Një, jam në depresion që nesër duhet të ik. Dy, nuk dua të ik. Tre, do desha të ri këtu edhe 7-10 muaj të tjerë. Edhe katër, zgjova me grykët, kokën. Ishte Leana kështu, me si tip gripi këto ditë, me sa duket në zurit, se dihet bashkë flim në një krevat jemi. Edhe më kam ftohtë, kam ethem, dhe më grykam, dhe më koka. Nuk është se kam bërë edhe një jetë shlodhshme këto kohë këtu. Kemi dalë çdo natë thuajse deri në 3 të mëngjesit, edhe pastaj zgjohu ditën tjetër herët që të bëj gjëra e prapë nuk arrinim të bëjmë. Çfarë po gatë? Le një anë ose tjetrën. Mirë, më po, për kontent. Nuk më lini. Njerë më putë njera, njerë më putë tjetra, njerë ajde që nuk punë është shesa njerë. Po të duam fort, pra. Njerë, për më kur do ju bëjt drejk, nuk e di. Ik, bëjt drejk, bëjt. Motra, hajtë të shkim përka. Shesa është gati, jam. Pindrovi ma mi filtra, të kur i skupë mund të fshish të shpin të apësh drejtoni. Por që ndu shpia e pastër. Home tour duhet të fshish shpin, motra. Ashtë vesta mame. Po, nuk ndjem shumë mirë, ndjem shumë keq. Pas ka falur Elana me papin, ka thënë papi që të naqoj papi me makinë të marrë mlule. Marrë me kafe. Faktikisht nuk po më pjet kafe. Ti dasë ma dje, ja kaluam bukur, si ju thash ishte një datë në thjesht. Do shoqejme që dikur ju kisha thënë që ka humbur e mamin e vete, ka humbur nga një smundje që nuk urohet. Edhe...
vjen të qaje. Kur vajtëm të shpia edhe ishin fotografit e mamit, fotografit e mamit të saj që ishte nuse, pastaj shikoj atë që po bëjt nuse, nuk ishte mamin, u mërzita shumë, o, e mbajta shumë veten dje. Pastaj të dasma kërcevi bashkë me babin e vet, të përqafuar. Atë si po qaj për fotinin. U taki kitrino. Në një moment po kërcen të dasma me babin e vet, edhe thjesht e kishte përqafuar jati edhe po qante. Ajo thjesht po qante, po kërcen të po qante. Edhe kuptoj, nuk e di sa e vështirë mund të jetë mos kesh prindrin në këto momente, edhe shumë erë, është mosha ime, është 28, domethënë humbi vërtet shumë të re mamin e vet. Rëndësikat jenë mirë. E, do vishemi? Këtu kemi spinaq, qep të njoma. E këtu kemi ketullën time, që qa do beja unë mos kisha ketullën, si do haja unë bëreqe këshu, lakrore, gjera. Are, ketullat lumshin do qkat, sa të shkon guzhina e rekur gatuan. Edhe këtu kemi portokalopitën që në mori babi, hangrëm sot në mëgjesin e copkë, edhe ruajmë. Edhe babi po varë, po varë perdet. A, e. Po i tregoj Elianës videot nga dasma e po qajmë vet. Po qajmë vet duka do të razet e po qajmë kot. Kja është lyrë se po bente edhe hosh. Me kapi! O, zoti, ma, hajde të qaqet. Bo, qajmë rop kot. Është beresëm unë motra e të bashkuri. Dra mami, një sekund të apos para se bëjnë nga shpia ime. Ta përqapoj. Se tham të vlogu Elianës, po se tham të imi nuk për hedhëm, po ja qëjmë tesis. Ne ama gjeni e qine. Jam bëri shumë të bukur mamë kësnime, ka ven edhe perla, lutura. E ha, ato që i pëlqenë mamë tëndë. Una pres që burim nesër të më ketë selë lullet e mija për festën e mamit, që ja kam bëri të orqunë e ja kam bërë sa i gomarë. Si lullë. Shtupet se nuk po së bërit e. A, këtu ishtu? Nuk e pamë që ishte këtu. Tataan! Këto jonë nga gocat e tuja për të. Gëzuar festën e mamit. Ta hodhëm ata me lulka, por sotëm lulka. Këto, 3 dite dhe ngordëm, përste e unë rrua ti të mgjithin. Kita sa të bukur a janë. Shumë falenderit, si juve. Ketulla më e bukur. Kini ta hanë të shumë? Babi s'ka zë sensë romanticizmi, apo. Këto i këmë tajmë të shumë? Nga afë me gjithë lullet që nuk hajë atë. Lullet i ba, ato në rekord të shi. Nikur da kimo, mërë pa kimo. Për rekord e ke qarë. Nuk jo kam hapur që qëpar, sepse kam efe, nduket u sëmure hengra, ndërko po mundohemi të bëjmë home tourin me motrën, para se ti ikuna, sepse kush dhe ndimoj pas taj kur ti ikuna. Por është nëndë pa i qërek. Unë sot, nata e fundit, thash desha tik për koktejl me motrën, me shoqet, pinim, ditë shka jashtë. Po tani jem shumë shumë keq, mora pra pilache, mora në drek, tani në base për e kalon efekti edhe mora pra. Që shofim si do jesh, kur të mbarojnë. Shofëm, edhe erdi daja që ishte në Shqipëri, edhe nën ka ime, nëna të dua shumë, të kam zemër, të kam shpirt. Cik ishte thën mami nënës që nuk arrita gatuaj shumë Angele si ishe gjithë ditë në punë. Tha nëna, okej, tha, po i beju një fasulnik e ta dërgoj me dajan, që ta haj një fasulnik të pak të parasetik. E daja sa u këthe nga Shqipëria, erdi më soli fasulniku. Nuk e di po arini të shikoni, po jemi të 37.6 tani temperatura. Kështu që jej! Nuk e di po arini të shikoni, po neve kime akoma termometrë këtë. Jo e di qarë, është më i mirë sa jo elektronikja. Ajo elektronika e njërë të nëzirë këshu njërë ashtu. Jo, nuk dhe egzistojnë për cako, që e kanë na diqka këtu që nuk bënë. Po, ata që po thyje, po, okej. Po nga në rezultatit janë më fikse këto, nuk e di. Edhe më akë shumë duket. Motra, duhet shkojmë thjeshtë të marim një elektronik, sepse do pëse... Unë e kam elektronikën e duhet të blenjë të këtilë. Jem sërën me këtë shpi me këto, edhe prandaj do të matë, se të kanë kjerë në mandje kohë tani. Nuk e di që të sem, okej, qo. Po bëjmë pushim nga home tourin, sepse motra ka vajtur në salon po fletë me daje, edhe mu tani i kam hapur qesin që i ka dërguar nana, edhe po ja ha fasulnikur. Dhe më bras, po e pash tani, mazuri mundo, dhe duhet të haj. Nëna, e ke qarë, e bërë shumë të mirë. Erdi ora, të bëjmë qantën gati, sepse po evitoj gjithë ditën këta si situation. Fëllë me kërësore që laptopi tani, edhe më duhet karikusat që nuk e ti ku i kemi lenë.
do marr këto pantallonkat që kisha bler te Zara. Këta çantën, mami ime i ka bler Milos lodra që për vitin e ri edhe Tiranë. Duhet të vë këtu poshtë mikrofonin. Ma ku i lash ta fuksia? Këto që i tërhoq ati vesh të dasma edhe nuk i vesh apur. Nice. Kapucët. E zeza që blevat se këto duat i vesh në behar. Ato rozët me shumë mundësi nuk do i marrë. Kam edhe ato me make-upet. Veç këta të fusë tani mund të mbaj kamera në madhe në dorë. Po do detyrojmë të bej, do i bej. Ka çokolata nuk ik. Kam vapë tani. Roba ti, se grosra i bën shuket që posta vezis që dhe të pjetë një se rruha në fejnë dhe ure pa proto kubi. Edhe i vejmë me kujdes, Elen. E, Elena, ku janë kapaket e kameras të madhe? Përri me në në fejrën e kodarek. Leana, u vrave, tu vra dora. Ma pisi të karton gjesit. Më dha motra edhe roba banjo që mi fali nga Verlug, tha, që shikasa të mire ka motra. Jo po, më ka kërcenuar, ti le unë një bluzën time që të mi japë këto. Di gjon ti? Po. Më kërcenovi, dhe të rovi t'ja le bluzën. Më si me nga të mirë. Hii, po ti me ka je, moj? Diku doj, unë jam me të dyja. Mami? Me të drejta. Me të drejta. Aga pes mu, të mira, të mami, të mira. Aman, moj, aman. Asë mira ju kama. E, këto në përbanjo, me si po prisja t'i vishja në behar. Po pasaj, mendova që i pa motra më sa i qeshën të bukura. Edhe mendova që ajo pjesë e lartë mua më rinë të pak e vogër. Edhe thashe, me që të bëllqinë. Ajde. Nuk arrita asë të bej një dushë që rejle Ana. Tani nuk e bej, do e lajmë nejse, nuk m'interesu. E, motra, qelbani. Qelbani. Edhe më në fund do ulem të shohë fasolnikun e nënkës. Mora një copë këtu. Të lumë shindo që katë me nëna. Ka që po në kënajgjë që shpirti në banë erë Shqipëri. Erë Shqipëri, erë fshatë, erë nëna në banë. Jashtë po betë nami sepse pas ka fituar kupën ajkë. Mua ta një mëra temperatura, 12 të darkës. E ka qarë. Edhe shpresoj, ti ishte një shpërthimi trupit tim i ditve të mbledhura që jam lodhur. Edhe nesër mos më kap me. Nuk do t'jem në aeroplane t'jem në temperaturë. Plus, një javë këtë nuk hendra një ditë suflaj që harova fare. Tani është vond të porosisëm. Ska gjë, mesa duket se pas kam prishur të i për regjimin. Më kam fjetur gjithë natën, më dhim të shumë fytim, pa më dhim bako ma shumë fytim. Sytë e fryra sepse s'kam fjetur gjithë natën. Ma, po më ja fut një kajnë të mua, ashtu më këndoj njerë. Boga. Ela, ka të venu me, ja. Njana, po më mbani atë s'ka të zesti. Në shumë ka pullu më. Ajde, rukë të mbërë. Harri së përë mamit. Harri së përë mërë kemë. Jasu shpia i bukur, jasu mam ka i bukur, jasu më rakimu. Falë, klaj ditë shumë. Po më thujet kurizi. E bukra i me ti. Të kaloj të përshëndesje dhe komshion. Jasu mam ka mu. S'kina e fundit ashensorit. Në më qëj Nadja në aeroport, e shumë herët pa babi duhet t'i këtë më përpare në punë, kështu që kërdër Nadja, pa në bretë pështet të në qoj. Nadja e Jani, kalimera, mirë më gjës. Jo. Ka që ishte dhe kjo dëtimi? Kështu që nuk duha të vazhdoj, po ju le.